O Rustemo! Hajde se po. Ua jo bre hoj! Qysh me thonë? Vesh dil! Hoj, poj! Pa jo bre burr, më të ngom që vërëtëm, më të më shto fjalë mo! Në televizor ku me qi gjithë pjesë. Si dalë, ku dush? Po rri, po unë, mi, mirë, më së më shte me thirrë mama ta shti. Fol, thirrë edhe suti. Po unë e kom shku, po ta do të na për çka je ti aty me hek. Herën e kaluar ma ke pa mush mbrapa të shku tekstet aty tua, tash ti. Jo, këtu. Pare s'kem. A që shtu? Miku i miku s'kem do pare. E na ato e na ato si kem. A pse pa e përmend parën për herë dytë. E s'jam ka di hiç çka me bon. Që tash? Hapi këto pare bre. Që ku i ki paret more Ti qenë? faqezi. Shoh edhe ma shumë për se Ke kujtu që ma merr tokën për i grim More i pare? pa bes. A kujtohet që ma merr tokën për i grim para? Rustem, Bre zoti hakështar ty. ma ti fjalë të mirë Rustem se ta marr shpirtin me ty me këtë çka keni. Oh! Katër, aksion! O Rustem! Rustem, o, Nuk është Ruslemi këtu, ka të desht. më tash djali i juj. I ju, i ju. I juj. Ani djali i juj. Afro veç edhe pak, kur të vish henem në hije që aty. Për më të gjiru, qa është? Më tash djali i juj, kom të punë. Jo juj. Juve. Juve. Ju. Juve, shëms. U kry, haj. Më tash djali i juj. Jo ju. Juv, juv. O hiq bre, hiq më thuj Mu dash vish djali. Më tash djali. Ashtu. I kom të punë të shtëpia mi kry, sa marrë që tërkon, thash ma mirë me marrë djalin e juj. Ani E fali- juaj. E fali një me gjithë babë vetin, kur të vjeni ka gjaj. Ku të vjen djali, tregoj në të vjen te të une, Kallzoj. kallzoj. Po. Kallzoj I djali, kalzoj e vjen dhe të ti. fola, Fali një njerëz. Hajde shkojmë. Gjashtu non. Qomi që atje të ton, edhe Fadilin, mos e le pa qu. Që, hajde Fadil, unë jam Po nona. po djona po ti Unë jam po nona. ti me juj. Thirr, thirr, Po po ti e nona. Nuk bën non. O Rustem. o. Nuk o Rustemi këtu e që ato desh. Po e vallaj, e pota pak punë të shtëpia, djali po mbyll, aty me punu diçka. Pasha zotin u shku me Rustemin në mal, po kur vjen djali i kallzoj unë. Ani ani veç e puna, mos thuj mal, se molja kon shumë Ani- përpara. Do Kur ani kur të ktheheni kallzoj unë djalit. ani mos harro mi kallzu, aty thash sa ja do para dikujt tjetër. Ja ja pi djalit ju, ju i ndihmoj pak aty edhe mu më kryet puna, e Ani, qështu. faleminderit. E të fala mi bërë Rustemit. O, Rustem, o, Nuk është Ruslemi këtu, që të dash? më tash djali i kom të punë të shtëpia mi kry. Sa marrë që tërkon ma mirë me marrë djalin e juj. Ani bosh, haj kur të vini kalzoj e vin dhe të ti, se s'janë këtu. Falja Rustemit ditën e mirë, po. Ditën e mirë. Po, qashtu për e ka, po, besim, po. Kur të thët birën, del. Erdha bob. Si të thët ky erdha bob, theu i sop thuj, thirrë edhe nënën tonë herë. Qashtu pra, le të Po, kry që qashtu. tu pa udhë. Hajde, Edhe ti, hajde, po. ti vish e thërët piq aty tash. Hajde. O djal. O bir. Erdha po. Thirrë nonën tonë qëtu. Piq aty zërë. Po non. Non, non. Hajde se po. Ua jo bre hoj! Qysh me thonë? Vesh dil! Hoj, poj! Pa jo bre burr, më të ngom që vërëtëm, më të më shto fjalë mo! Oj non Hajde. besim me je, oj non. I sëp, po zotën, lypet rolin tonë luje bre burr, ju për veti, s'po dini, e po dini mi mësu O tjerë. non bre po O rri, po unë, mi, mirë, më së më shte me thirrë mama ta shti. Fol, thirrë edhe. O djal. O biro. Ha. Hajde i herë qëtu. Erdha po. Thirrë nonën tonë. Po non. Hajde po na thirr baba. Qështu, s'ka fjalë, s'ka kurgjë. Unë që ti nga të babstën, ti del në stol të madh unë që atje. Qërë babo. Gati gru ka. Na nuse djalit i nxonëm. Për hajr na koft, inshallah është rob i hajrit. Amin. Po miku i ka lyp do pare. Edhe na nuk kemi pare sa duhet. Iso, mas, mas e elaboro fjalë, miku i ka lyp do pare, dhe na nuk kemi pare, se se sikur të kishim do pare, po shkojmë i lyp do pare. Njëjta fjalë në katër pasusa, miku i ka lyp do pare. E ti e din si na senet si kem bash mirë. Vallaj ti e ki shkru me dorë gabim. Po, Për hajr na koft, Mirë, inshallah miku, robi. a po ngon tash mu. Miku i, i ka lyp do pare. Edhe ju e dini si na Pare s'kem sa duhet. Po, hajt dy herë pare mrena një pasusi. Po unë e kom shku, po ta do të na po çka je ti aty me hek. He, herën e kalume, ma ke pa mush mbrapa të shku tekstet aty tua, tash ti. Jo, këtu. Pare s'kem. A qështu? Miku i lyp do pare. E na ato e na ato si kem. A pse pa e përmend pare më herë dytë. E s'jam ka di hiç çka me bon. Që tash, Po, Ku m'ja qit, ku ja qit Ja, ja, ma ja, ja, prit. Na nuk bre, ngom në bre mu. Katon. Nal bre Isuf. Ngom, na pare nuk jem. A kupton? E hiç për di ku i gjojnë. A kupton? Që po ashtu qito që e ka të më thonë, po atë dy herë s'më përmendin. Nalë, ti thu, pra, e ku ja ke qitë Terezin, mi gjetë këto pare, mi gjetë. Ti thu, qysh e ki tekstin? Ose hiç ka nevojë tekst. Që besa, nuk jem të e ditë. Po, një punë ka shku në mend. Më jam sy Qazimit. Ai pare ka, e na i gjon, ti thu, jo bab, Qazimit, jam, nuk jam i, i më i qërketu, po s'ti ka me shku gjithkun. E, nuk kom qa Ato bëj. pi di krejt, unë po njëherë ke puna, më do të më dalë në katon mi lyp dikun, a jam vetë, ani ku ja bën menën mi Po, lyp. nalë një herë. Edhe më duhet të qazimi. Hajde t'ja nisi për fillimi, hajde. Isu, Po në muj mira që është dush. unë i Hajde, krejt i hajde, thash, vazhdo. krejt i thash, edhe gjithçka, gjithçka u murr vesh ma shkurt. Hi. Sa ma shumë që të zgatim, apet njëjtin asfalt kemi dalë. Hajde folim na në mos veti. Hajde po, Fadiku, që na thirre? Po, Qërë babë? Gati gru ka. Po. Nuse i nxonëm djalit për hajr na koft, po miku i ka lyp do pare. E na nuk kem, tash du qysh du të m'ja bon. Du të mi lyp dikon, Duhet. duhet pra. e ku më e ku mi lyp? Ka dal bre. Po jo se kjo ka fjetë tash, po më thonë zitje ti s'po fol. Ani po, për që na thirre? Qyre, babë, gati gru ka. Na nuse i nxonëm djalit, për hajr na koft, po miku i kish lyp do pare. E na Nuk kem. Me ajgore, zonën mi ka lyp, mos ja përsërit fjalën. Diçka do të më bon, do të mi lyp dikon. Ku ja ki qit Terezin mi lyp të pare. Pa i bërë gru vallaj më ka shku menja, më shku i herë të qazimi. A i parë ka. Më duhet më shku i herë, zërë po më vjen bëll. Po, qka më bo? Vëlloj bre bab, s'kisha thonë bre me shku te Qazimi. Ai është burr i keq. Po e di bre birë që është burr i keq. E di që s'vyn hiq. Po dyqysh do të m'ja bon. Tash s'moj koritëm me mik. Edhe besa na kishin hallku. Thonë mm. kursin konë zët pse e në mi qasu. Qashtu, bravo. Ani me Brahimin henez. Ani bre bab, ani, ti Po. e din. Pa i bërbabe ka parën haram. Më S'ka duhet, dert, s'ka dert, nuk ka dert se u tha burri keq. duhet më shku i herë të qazimi. Qarë Haram, s'kam. haram të ty këtu jo. Hajde ti njeri shko. Se zori po qaj ka bashkë të gjithë kushi. E s'po hupi, s'po zgati ma shumë vetëm po çona po jam sykona. A bën qështu mu kry s'kena pa u qu hiq na? Veç i sufin e quhet. A veç i su. I sufi po se do të më pa që jo quqe, ka më pa të ardhe unë atje. Na të dëshprum jemi kur të shkon ky. Ti je shumë i dëshprum, edhe mos u pajto më një herë se më një herë po pajtohesh ani për babani. Pi thon shko. Jo e krejt fund. Po në fund ti ke thon, po një herë pi thu e Ja, jo, ky është i ri, e ndret. o burri keq, më jam mos niko. O burri keq. A kupton? O djallë, o birë, del që ka një herë, Erdha bab. thirra nonën tonë. O non, hajde bre se po na thirr baba diçka. Fol, bab. Qyre baba, nga ti gru ka. Fol. Na nuse i nxonëm djalit, e për hajr na koft. Po miku i ka lyp do pare për çejz. Edhe na nuk kem. Nuk e di qysh ja bojmë. Duhet me dalë në katun mi lyp. Ku ja ke qitë terezinë me ja lyp ato pare? Po vallaj moj gru s'po di. Ka hi menja me shku i herë te Qazimi. Ai ka pare. Po e se shko lypja atij se. Valla bre bab, unë s'jam i pajtimit hiq. Ai o burrë i keq. E di bre bir që është burrë i keq e s'vyn hiq. Po dyqysh duhet m'ja bo. S'mujm tash m'u korit me mikun. Besa na keshin edhe kojshit. Thojnë kur s'jen kon zot pse jen me qasu. Ani me Brahimin henez. Ti e din. Çu ti njeri, çu. Më duhet me shku i herë te Mos të koritem. Qazimi, nuk kam çare. Zor po më vjen boll, po zori po të çoj ka të gjithë kushi. S'kam çare pa shku. Ë, Rustem bre! A pshtoi djali bre? Pshtoi. Pa, Allah ila mund të me ditë kush e kish bo kis zëzdita jo. Ku me ditë? Borxh s'i kem kërkuj me dije. Ja, ja. Që besa, edhe unë më nua, bo më hëljëmtu, më s'pe shokon, nuk mujta kërkon me po. Unë e di kush e ka bo. A? Unë e di kush e ka bo. Jo, mëre. Po, po. Hajde, hajde, hajde më se petishe. Qyre, më se mle shukin, ku po do kleta rush, bre? Që tu hajde, të unë në drejtim temine. E kum po me sytë mi. Nigo. Merri sto pare. Veç me më kallzu ndrejt se unë me dorë teme Rustem e vras, cëll me ditë kush është ai. Rrogtari yt e ka bo. Rrogtari yt e ka bo. E Me poshtë, sytë mi e kum po. e poshtë tu ik molit me pushk. E poshtë ik molit me pushk, që di edhe ti asajde. Tu pas kanë qërru sytë Smajl, ki me e qa po flet. Po e bojmë i punën e ti. Lekta se kanë rrimë të mërzit e veta. Hajde ti me mu, e pare të epi sa dush, veç a monit ku, këshyrë më se merë konë qoftë se, punë e kështë jo kjo. Jo, jo, unë po rri me Rustemin. S'kom nevojë për pare. Jo, a? Jo, jo. Ani, ani, Rustem, ty inshallah dhe bo djali ma mirë, veç edhe i punë deshta me të kallzu. Kjo puna e djalit, unë nuk kom qa bëj, ai, ai koft, zoti aty kofshin falë, e pas ka shkru që kështu, na me të së shtyem. Veç që tash ti, tash ti jenë vend keq. Ti do të mos mos më afro, se unë unë një gotës largo për Rustemit. Po më sik që aty kur të thash ai koft, zoti e kofshin fal, e pas ka shkru. Ai e ka ndor. Inshallah të shton. Që s'shton, ti bën kem ç'a bëjmë. Veç. A di çka Rustem? Erdha me të kallzu se edhe me morr vesh për djalë, di se më dhim pashat madhin zot. Edhe një punë. Ti Rustem e din si nesër a ki vodën mi pagu paret. Që për qëllëm për këtë Qysh i kem pas fjalë? Ti e din që i kem pas fjalë. O paret o të Mi pagun paret, o të shkoj toka. Nesra i qite paret mirë, si qite, shkoj toka. Qështu. Po kapi këto pare bre. Që ku i ki paret more Ti qenë? faqezi. Shoh edhe ma shumë për se... Ke kujtu që ma merr tokën për për i grim More i pare? pa bes. A kujtohet që ma merr tokën për i grim para? a? Rustem, Bre zoti hakështar ty. ma ti jara, fjalë të bre. mirë, Rustem, se ta marr shpirtin e ty me krejt çka keni. Oh! O, Rustem, o! O, Rustem! Pa pse djali, bre? Pshtoj qysh pshtoj. Allah i ile Rustem. A mujte me ditë kush e ka bo këtë zez ditë, bre? Nuk di une. Na hak as hile kërkuj s'i kim. Ai, po fort e kam vjetë gjynah. Që besa edhe unë ja dhash i vrap poshtë e përpjetë. Mos pe shokon, po që besa nuk po vakon. Ja, hupi njeri si mos ke. Unë e di kush e ka bo. E di na? Kum pa me sytë mi. Merri sto pare. E ki me më kallzu mu, fije për pe kush, kush e ka bo këtë zez ditë. Unë e vetë, unë e vetë me durt mija e vras. Nuk ka nevoj Rustemi, se e ka mërzin, e ka sikletin e vetë. Hajde ti me mu, te une, e le këta se kanë punë. E më kallzon mu paret, sa të dush do. Rrogtari yt e ka gjujt. Me sytë mi e kum pa. Po çudi qysh qillove edhe ti ashtë hajde. Rostem, ti mos u mërzit, s'ki qa bën. Zoti ati kofshin fal, e ka shkru këtë punë. Veç edhe i hesap e kom me ty. Ti e din që nesër e ki m'i dhonë paret e vadës, borxhin malo. E nuk kom qef me na dalë telashe. Nesra që s'mi kthe paret, toka të shkoj, që shtu i kem pas fjalët. Dije këtë punë. Po kapi bre këto pare, he faqezi, he pa besë, a kujtojshe që ma merr tokën për i grim pare, a? Rostem. Bre zoti hakër shtartë, Ma ti fjalët, ma ti fjalët për të pse të vrash ty me krejt qa ki gjallë dhe dekun. E qenë bre!